Ciao. Doi bier. Jo, jo. Të herdi dashur i bashkë. E tia. Një shfaqje të tillë. Së po më shush, s'ka një i akoma. Oh my god, I'm so excited. Hajde, mërë. Qef. Njerëz, jam shumë e lumtur, jam shumë mos ndikoni nga as edhe një qa. Oh my god, this is so amazing. Publiku mund edhe të flasë. Yes. Sepse mund edhe të ndajë. Vetëm shijojnë, shikojnë publikun, qeshini, asë një regër, respektojeni. Okej? Okay? Wow, që na ka organizuar vlaj më dhe më që. Qef. Në desh një darkë të tjilë. Dhe në fund mos lëvis një lutë. Kur të ndjeni alt-alt, këthejmë, majtas. Përqëndrohu, lëni qeshë. Po, po, e ti e di do përqëndrohu. Nga përdit. E ti. Meritoni dhe ju. Jurë, gjerë ti! Shkojtë atë rasë me tonë, një fornë në mejdo? Ah, okej, nuk të pi. A do afroni pra me që sovi? Po, afroni. Afro, hajde. Qejfa, qejfa. Mos të bukë, mos të bukë. Ole! Mos u mundoni të ngrini sërën, sepse kemi mikrofonë, edhe në qofë se muzika dojtë me lartë, me që se kemi bërdo të pravë. Ja më përshëndruar. A arra arratisur sur surgjënosur raskapitur dhe katosur po vajtojnë pa fund, pa shpres, anës thelbës, anës spres, ku e lam e ku në mbeti, vaj vatani e mirë mileti, anës detit, i palar, anës dritës i papar, pran sofrës i pangrën, pran dijes i panzën, laguriq dhe i dregosur, trup e shpirt i sakatosur. Se që shembën dërbederët, mercenarët e bejlerët, se që shtypën i abangjint, e shtrydhen fajdegjint, se që prejnë, e se që vranë, që shkretuan anë e mbanë, në në thundrën e përdhunës, anës vjosës, anës bunës. Qirëm, digjem i vërosur, sakatosur, qarmatosur, as i gjallë, as i varrosur. Pres një shenjë, pres një dritë, pres me vjetë e pres me ditë. Se që tera, se që më paka, se që qora, se që më plaka. Larkë prej vatrës dhe prej punës, anës rinit, anës tunës.
çakërdisur, batërdisur, përpërlitur dhe xalisur. Ëndroj pa fund, pa shpresë. Anës Elbës, anës Presë. Dhe një zëve ngon nga lumi, më buqet dhe mëzion nga gjumi. Se mileti po gatitet, se tirani lebetitet, se pëlcet kërcet furtuna. Fryet vjosa derdhet buna, skuqet se mani dhe drini dridhet beu dhe zëngjini. Se pas vdekjes ndriti jeta, dhe ku do gjëmon trumpeta, ngreuni dhe bjerini, korini dhe shtypi katundare punëtor. Që nga Shkodra e gjerë në Vlorë. Ky ilaç e ky kushtrim më bën djalë, më bën trim. E mje forcë, me shpresë, anës Elbës, anës Presë, se pas dimrit vjen një verë, që do kthehemi një herë, pram vatrës, pram punës, anës Gjosës, anës Bunës. Arratisur, sygjënosur, raskapitur e katosur, brohoras me besë e shpresë, anës Elbës, anës Presë. Oh, si që do zakoni në teatr. Oh. Ua, pas ka tre, unë kisha përësitur vetëm dy. Qa surprize. Ej, të janë Lula, aktorët dhe mi. Dhe pas ka dhe një buqet për mua, që është fantastike. Falimderit shumë. Më në kam shiuar pa mas. Falimderit që në ishit prezent. Falimderit për mua. Faleminderit që erdhët. Hajde të fut mua. Wow, emocion. Ja dolëm. Shumë e bukur e kam, e kishim bërë shumë seriozisht. Shumë nice. Bravo, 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 bravo. Bravo zemra, bravo. Bravo. Faleminderit. Bravo. U kënaqëm. Oh, so nice. Falinderit. Ciao, Skena. Falinderit. Ciao. Oh, bukur. Një teatr i vogël. Shumë, kjo surpriza e ikla, falinderit. Nuk e prisja. Falinderit, falinderit. Ok, shvishuni. Vishni robat e... Smoltë ujarë të mirë. Sa gjitha. Për ishte shumë lesë. Në kishe ta shumë ta kishe. O, që i të bo më njëri? Kam fëtos. Ua, na plasë shpirtin.